Dashuria ime nga poetja Alma Papamihali. Ti e magjia ime, brekullia vet, je çaji që më ngro me avull duart e tua. Sa herë kam nevoj, sa herë mund të dua. Je vargu i fundit sinës që pres me dëshirë. Pa pasur rëndësi se cila, sepse çdo stin merr aromën e fjalëve. Jargavan, erë mirë. Je qetësia që lusë vetëmi sime, unaza që dua gjithë jetën të mbaj, shtrati shndëruar në kuti të vogël, por që nxë fjalët e dashurisë nga fjalorët e gjithë botës. Gjuha që mundemi ta flasim veç bashk, loti që mban mallin e paprovuar, ëndra që shihet pa të zënë gjumë, llamba që ndriçon me fjalë e flak. Zjarri që nuk djek, por shkruan, fryma që vesh një përall kur merr jetë, deti që freskon edhe kur slag, kripa që i provoj shien e vërtet. Je gishti që drejtohet vetëm tek ti, emri që ta kam gjitur unë që sri dot pa veten, o himja dashurin, je vetja që aq shumë duhet edhe nëse s'thuhet.